السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. اي كوش اش نروغ متمير سا اي تفرد نروغ من الله جبن ويبرة ميرا وتفوت هون يام بري مسلمان. عملت بعفوك من نالا كفاه الإثم بدنياه وغفرت إلهي آثاما لمسيء تبكي عيناه عيناه. يا بارئ من يرجى ويرى تفريط زمان. بيبيوتيكا محمد إقبال برسكاي أصايت بطون تكست متماتيك فتار إسلامي. Ajo bën përgatitjen e audio dhe video kasetave me po të njëjtën tematikë. Me këtë ligjërat, Hoxha i mirënjohur, Zekeria Efendi Bajrami, shpresojmë se do t'ju kënaqë shpirtin dhe se këto fjalë sa do pak do të zbusin zemrat tona. Ashtu që me këtë vepër së bashku të lutojmë kënaqësinë Allahu subhanahu wa ta'ala. مرحمة بكرم طال وعلاه وانشر من جودك مرحمة بكرم طال وعلاه. يا بارئ لطفك يشملنا يا بارئ لطفك يشملنا يا راحمنا أنت الله يا بارئ لطفك يشملنا يا راحمنا أنت الله. الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل دلالة في النار. أما بعد يقول الله سبحانه وتعالى وقوله الحق بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. صدق الله العظيم. Vëllezër të dashur, ne jemi duke shpjeguar biografinë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Tham të flitet mbi biografinë, mbi personalitetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, duhet pasur kujdes, nga se nuk kemi ata të cilët mund të shpjegojmë jetën e tij të ndriçueshme, por ne bëjmë sikur një njeri që kalon në për një kopsht me shumë lule, dhe çdo lule e ati kopshti është për lakmi, mirë po njeriu nuk ka mundësi të gjitha ato t'i merë me vete, e ajë qka bën zgjedhën, një atje, një këtu, një atje dhe e mbush grushtin dhe kalon kopshti, nuk don të thotë se e përfshiri të gjithë. Se një njeri nuk mund ta merë me vete një kopsht të gjërë, si që është jeta e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ne i themi disa ndodhi më me rëndësi, dhe në gjumon e kaluar mbetëm tek shpërngulja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ose hijreti i ti. Pra largimi nga vendlindja, largimi nga Mekja, jo me vetë dëshirë që ta lënë vendlindjen, po i detyruar, i impresionuar nga mushrikët e Mekës, nga Mekasit,
dhe i lejuar nga vet Allahu Dhulxhelal, kur ai i dha leje që të largohet dhe të lëshon Mekën, ai vendosi të lëshon. Jo me dëshirë, jo që të gjenë një vend më të rahatshëm, po të gjenë një vend më të përshtatshëm për Islam. Nëse Mekja nuk ishte toka pjellore ku të mbjellet Islami, ishte një tokë që do të thotë Mekjasit toka si tokë është e bekuar, po Mekjasit nuk ishin në gjendje që ta pritin Islamin dhe të ngrihet flamuri La ilaha illallah Muhammedur Rasulullah në tokën Mekjase, por atë fat e kishte toka e Medinës e quajtur deri atëherë Jethri. Ne bëm një përsëritje të shkurt se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur doli nga Mekja, hipi në kodër e pa edhe një herë Mekje, ne shikoj me sytë e tij dhe ju drejtu me këto fjalë dhe tha: o Mekje, o vendlindja ime e dashur, sikur mushrikët e Mekës të mos më dëboshin, unë ty nuk të lëshoj një asnjëherë, nuk u largofsha nga ty. Pra vendlindja është shumë e dashur, e sidomos kur ajo vendlindje është Mekja e bekuar. Pra këtu ishin ditë çështje shumë të rëndësishme. E para, vendlindja si vendlindje është e dashur, vëllezër të dashur. Dhe vendlindje çdo kush duhet ta don. Dhe jo rastësisht poeti i madh shqiptar Naimi ka thonë: ku është më e ëmbël balta se mjalta? Pra balta është më e ëmbël se mjalta në vendlindje. Dhe njeriu peshon shumë rond në vendlindje. Kjo është fakti i parë. I dyti është se vendlindja në fjalë ishte Mekja e bekuar. Pra pejgamberi sallallahu alejhi vesellem jo me qejf, me dëshirë lëshoi Mekën, po nga dhuna që përjetonte prej mushrikëve të Mekës, dhe jo vetë nga dhuna, po nga ajo që në Mekë nuk kishte më gjasa që të përhapet Islami. E Allahu Xhelal i lejoi pejgamberit sallallahu alejhi vesellem që ai të lëshon vendlindjen Mekën dhe të shkon në Yathrib, pra Medinën e sotme. I të përmendëm dhe i kanë përmendë hoxhallarët dhe ju i dini ato ndodhit gjatë udhëtimit të pejgamberit sallallahu alejhi vesellem, ato janë mësime, ato janë signale për kujdes të muslimanëve ndaj punëve të tyre. Shikoni vëllezër, pejgamberi sallallahu alejhi vesellem doli nga Mekja natën, ku mushrikët e Mekës kishin çur rininë e tyre që ta rrethojnë shtëpinë e pejgamberit. Por Allahu Dhulxhelal e mbrojti ato nga dore zullumqarve, por edhe ai boni një taktizim, edhe e boni taktizimin e vet, e la Hazreti Aliun në shtratin, në jatakun e vet, dhe doli natën. Ato ishin përgatitur me shpata në dorë, por Allahu Dhulxhelal i vnoi në gjumë ata, dhe nuk e pa. Pra kishte taktizimi pejgamberit sallallahu alejhi vesellem. Pastaj e dyta, tre nete, tre ditë qëndrojnë në shpe, por t'ju dhonë trak që mos ta gjejnë, mos ta gjejnë mushrikët, t'i shkojnë mrapa. Këto janë taktizimi. Shoqërimi e Ebubekrit radhiyallahu anhu, të cilin e zgjedhi për udhtim, strehimi në shpellë. Do të thotë pejgamberi sallallahu alejhi vesellem kishte shumë mendej çati në rrugë, jo, duhet të strehohesh. Ti ta bësh tonden, ti të përgatitesh e tani Allahu Xhelal të mbron. Kur ai u strehu në shpellë, kur mushrikët e Mekës u afruan pranë shpellës, Allahu Xhelal tha: ti e bane tonden e tash unë e bëj tim. Ti hinë në shpellë, u strehove, unë tash e zon derën me mjeshtrin time dhe me ushtrin time, dhe porositi pullëmbeshën të bëj folen e saj, dhe porositi marimangën të bëj plehurën e saj. Këto jenë pra pregaditjet e Allahu Dhulxhelal. Allahu Dhulxhelal thëtë: wa aidu lehum mes të tatum, ju pregaditeni ndaj tyre sa të keni mundësi, mes të tatum, jep një kontributin e juaj aqë sa keni mundësi ju, e pastaj atë tjetërën linja Allahu. A jo kretë kjallon Zotit, ha? Unë e kam lënë dorë Zotit, jam nxënës, jam student, po unë jam musliman, unë falem, unë me bismillah i bëj punët, e inshallah e marrë një dheqe, ashtu, ha? Jo, jo. Ti duhet të pregaditesh aq sa ke mundësi, e pastaj atë tjetërën ta plotëson, ai që është i gjithë mundshëm, i gjithë fuqishëm, ai është Allahu Xhelal. Pra në çdo punë muslimani duhet ta bëjë të vetën, e pastaj atë tjetërën t'ia lënë Allahu Xhelal. Çka bëni? Allahu Xhelal e mbrojti në shpellë, po aty e shoqëronte njeriu më besnik, i cili në mënyrë indirekte është përmend në Kur'an, i vetmi Ebubekri radhiyallahu anhu me emnin sahibihi, shoku i tij. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka pas shumë sahabe dhe shumë i ka dashur, dhe shumë kanë qenë të ndershëm, dhe shumë kanë qenë të urtë, dhe shumë trima, por
me emnin sahib, shok i ti është përmend vetëm Ebu Bekri radiallahu anhu në rastin e qëndrimit në shpenë. Kur ata ishin në shpenë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam disi i lodhë, e vënon kokën kryet në prehën të Ebu Bekri. Ebu Bekri radiallahu anhu me teshën e vetë, i zuni disa birat që kishte në shpellë, që mos të del diç e t'i dëmtoj ato, e sidomos pejgamberin, sallallahu alaihi wasallam. Mirë po, një birë e shpellës, mbeti, s'kish me qka ta ze. A di me qka e zunë, e vënoj komën e vetë Ebu Bekri radiallahu anhu. E vënoj komën e vetë aty, që mos del diçka që ta dëmton pejgamberin, sallallahu alaihi wasallam. Pejgamberi duke fjetur, Ebu Bekri në këmbë e kafshuit një akreb i shpellës, nga dhimbja që pati, syt i lotu, i rrjodhën lot për faqe e i ranë në ftyrë të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Mirë për kamën nuk e lëvriti, e mbajti edhe mo në vend, nuk e lëvriti. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam masi i ranë ato pikat e lotit në ftyrë, tha ja Ebu Bekri, çka është kjo? Tha kur gjoja Resulullah, pur shoti. E masi u zgju pejgamberi u ngrit, tha ja Ebu Bekri, çka ishte ajo? Pse ranë lotët në ftyrë time? Tha ja Resulullah, diç më kafshoj në këmbë kur unë e patavu në birën e shpellës, më kafshoj diçka dhe më rrjedhën lotët. Tha ja Ebu Bekri, po pse s'u largove? Tha nuk dësha të trazoj ti, nuk dësha të shqetësoj ja Resulullah, ti ishe duke pushu. Pra kështu e ka ndash pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Këto janë mësime o vëllezër të dashur. Këto janë disa pika që duam t'i përmendim dhe vazhdon rrugën sallallahu alaihi wasallam me pejgamberin. Ku mbetëm? Mbetëm kur një person i quajtur Suraka. Kifar Suraka kishte marrë kalin e vetë të fort dhe shpatën e mpreft në dorë dhe ishte vërsur mbas pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe në një vend diku ju afru afër pejgamberi lexon të Kur'an as pak se këthin të kryje. Pejgamberi vetëm lexon të Kur'an dhe ishte i garantuar dhe dinte se nuk mund kusht ta dëmton. E dini pse? Se për këtë udhtim është i porositur për Allahun. Dhe një punë që të ka porosit Allahu më sufrigo, a i të mbronë, dhe ti është nën porosit e ti. Qa i tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Ebu Bekrit, kur tha, ja Resulullah, nëse ato e ulin kryet, e dhe të nashofin, qa tha? Ma dhan nuke, bi ithnejni, tha lithu huma hu Allah, qka mendon ti kur dy persona jon, i treti me to është Allahu, qka mendon ti për një njeri që është vetë, po me vete e ka Allahun, a është fitus. Qka mendon ti për dy njerës që i treti i tyrë është Allahun? Qka mendon ti për një grup njerës edhe nëse e në pak, kur me to është Allahun? Pra, qëllimi o vëllezër të dashur është të jetë Allahu me ne, idhkale, lisahibihi, kuraj i tha shoku të vetë, kush ishte ai? Kush ishte ai shok që po përmendet tash në Kur'an? Ajo është Ebu Bekri radiallahu anhu. Ta tahzan, inna Allahe me ana. Mosu dëshpro, mosu frigo, mosu mërzit, se me ne është Allahu. E kur është Allahu me ty, nuk ka vend të mërzitesh. Kur është Allahu me ty, nuk ka nevoj të frigohesh. Pra ki ishte përgjigja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në shpel, dhe kjo është përgjigja e ti kur Suraka e ndjek mrapa me kal dhe me shpat në dorë. Ebu Bekri e këthi krije dhe tha ja Resulullah, Suraka është afru nga të neve me shpatë ndorë. Qka e të bëjmë neve? Tha, hesti vazhdo rrugë. Suraka veç afrohet, edhe njëherë e këthe në kryet, thot ja Resulullah shumë afer është. Tha, hecja e babe, kërti këshirë punën. Inë Allahe me ana. Me ne është Allahu, hec. E kur është Allahu me ti e di qka bënë, kambët e kalit sharën në zanë. Pute në zanë. O Muhammed, sallallahu alaihi wasallam, lutju zotit tënë të më shpëton be, që kam me këthi prapë, lutju. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në atë moment i lutet o Zot shpëtoje, cilin çato që me kilometër ka ngajtë që ta sulmon pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, ai ka ndjes që ta lut Allahun xhelal që ta shpëton, dhe Allahu e shpëton, del kali prej zalli. Kur del kali prej zalli, diçka thot, kjo ndashta ishte rasti, vendi ka qenë i till, unë mos i ka marr deri këtu, mund çata ta likfidoj këtë njeri, edhe një herë i vihet mrapa. Çai cili luti për shpëtim, edhe një herë vërsulet. Përsëri sharron kalit si të parën herë, po ashtu edhe të dytën, po ashtu edhe të tretën. E atëherë thot, o Muhammed, unë e krita time, ti je i mbrojtur për Allahut. A don diçka prej meje? Çka don? Ta kur gjo nuk dua, kthehu përsëri, shkon në shtëpi, e mos jep shpjegime se më ke pa në filon vend, se më ke pa, më ke taku, se më ke taku, hec këshir punën. E pastaj tha, o Suraka, si do ta ndish veten ti kur ti do t'i veshish stolin e
kisrës, mbret i Persis, mbret i superfuqis asaj kohë, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam çeti njeri i paralajmëron se muslimon do ta çlirojnë Persin, do ta robnojnë mbretin e saj dhe do t'ja marrin stolit si ganimet lufte dhe do t'i veshin çeti njeriu. Subhanallah. Sura ka ndëgjojnë herë, çka o Muhammed? Tha ti si do ta ndish veten kur do t'i veshin ty stolit e mbretit? Kisra. Muhammedi largohet, lëshon vendlindje, ikën për shtëpije, e paralajmëron një njeri se muslimon do t'a qlirojnë Persin dhe stolit ati mbreti do t'ja veshin këti. Subhanallah. O vëllezër të dashur, me të vërtet, kaloi kohë, kalun muaj, kalun vite, kur pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem ndroje, po ashtu edhe as te Babekiri, e tani erdh Omeri radiallahu anhu, e muslimont e qlirun Persin. Në këtë ushtri ishte edhe çeki Suraka. Në këtë ushtri ishte edhe ki person i cili ngante ta sulmon pejgamberin. Omeri radiallahu anhu nuk din kur gjo, as ki si ka tregu as kur. Këtë fjallë si ja ka përmend kur, se këti dhe t'i veshën stolite mbretit Kisrës. Pas i fiton lufta, pas i e zonë rogë mbretin, pas i amarin ato stolit, janë zerin ato. Omeri radiallahu anhu i pitu shtarët të t'ku ashtë Suraka, qëki njeri, që patë paralajmru pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, të t'ku ashtë e thirën e gjetën, tha Omeri radiallahu anhu, afrohu dhe atë stolia veshi Surakës. Kur ja vnon Surakës në trup ato, ai fillon të qanë. I thonë, qka ke ti që qanë? Omeri ty të ka zgjedh me t'i veshur stolit e mbretit, ke kemi robnu. Se ti në këtë moment qanë? Atëhere zbulon ki sekretin dhe të thovë dhe zërë të dashur, unë e qajvë se mu kujtohet fjale pejgamberit se gjatë hijretit më ka paralemru për këtë rast. Këtë Suraka si ja kishtë të regu Omerit. Këtë Omerit nuk e dinte, por kjo ishte një mshefësi, një mrekulli, një lajmë, një mugjize pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, me cila vetëm se ndodhin praktik, de facto, u kri. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pra e liroj Surakën, edhe Suraka këshiri punën e vetë u këthi, dhe pejgamberi vazhdoj rrugën për në Medinë. Dhe pas 8 ditëve udhtim arriti në vendin e quajtur Kuba. Pra me të pari në Rebiul Evvel, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam doli prej shpërve, me tetin në Rebiul Evvel arriti në Kuba. Dhe në atë vend të bekuar e ndërtoj xhamin e parë. Xhamia e parë në rruzullin të Kësor, e ndërtuar nga pejgamberi dhe muslimant, pra ishte xhamia Kuba, të cilën ata që shkojnë në haxhe vizitojnë, inshallah edhe ato që s'kan qenë zoti nasip ju bën. Ati që ndroj 4 ditë, erdi dita e gjumo, ditën e gjumo u ngrit prej ati për në Medine, dhe në fisin Beni Salim, u ndal ati e shoqëruan të 100 musliman, që i këshin dalë në pritje, dhe ati e falit gjumon e parë. Pra gjumoja e parë u falë nga Mesjid i Kubas, por në një vend i cili quhet Beni Salim. Ati e falit gjumon e parë dhe vazhdoj rrugën për në Medinë. Medinasit ishin lajmëruar se vjen pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe i dilshin në pritje. Për çdo mëngjes dilshin në pritje, kur kaplonte vapa, kur kaplonte nxehti, ikshin shkoshin në shtëpi. Mirë po një ditë sa u kthyin në shtëpitë e tyre, një jahudi kishte ndodhur jashtë Medinës, e pa pejgamberin me Ebu Bekrin dhe me disa të tjerë, të cilët e shoqënonin, dhe thirri tha, o, ju Arab, po vjen ai të cilin ju e pritni. Pra ki ishte qifut, ki cili e pa i pari, ishte një prej jahudive, i lajmëroj Arabët të Medines, dhe ato së shpejti dulën në pritje dhe shoqënuan pejgamberin sallallahu alejhi dhe sellem me himjen e tij në Medinë. Se cili musliman, si cili ensar, si cili medinas, dëshironte me shpirt e me zemër që pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem të jetë misafir i tij. Pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem tha, linje devën të lirë në të hecje, sa ajo e din ku e ka vendin, subhanallah. Dhe ajo duke ecur, si cili duke pritë se mos pondale të dera ime, mos pondale të dera ime, po ajo e kishte urdhrin të ndale të dera e më të varfurit, Medinasi cili ishte Ebi Ejub el Ensariu, radiallahu anhu. Pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem si misafiri ti qëndroj, bukur një kohë, e ki sahabi sot e ka borrin në Stambol.
Ki sahabi ka marrë pjesë në luftë kur i ka pasur mbi 80 vjet. Dëshira e flakët e tij ka qenë që të rrinë në Stamboll, në çlirimin e Stambollit dhe të vorroset. Mirpo, për fat ai vdes pak më herët e tani kur muslimanët e çlirojnë Stambollin, e ngrenë trupin e tij dhe e vorrosin brenda në Stamboll dhe sot ajo lagje e mban emnin Ebi Ejub el Ansari radiallahu anhu dhe një xhami e shtuar është në Stamboll, pra në të cilën pushon një sahabi i pejgamberit ose një i sahabi i dalluar, pra i cili ishte mikpritësi nikotiri i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam gjatë hijretit. Me arritje në Medine, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i mori tri hapa të rëndësishëm, vendimtare. Cilat ishin ato? E para, ngriti gurthemelin e xhamis së ti, pra xhamia Mesjidun Nebevi, xhamia e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e cila është xhamia e dytë pra në historinë islame. Mbas xhamis Kuba, në të cilën ai vet mor pjesë fizikisht, bante gur në krah dhe thonte një fjalë: La aisha illa aishatul akhirah, Allahumma ansuril ansara wal muhajira. Thonte nuk ka jetë përveç asaj të ahiretit, o Zot ndihmoju ensarve edhe muhajirve. Pra bante lutje pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe bante gur me dorën e vet, bante gur për ta ndërtuar xhamin dhe ndërtu në xhamin. E para ishte ndërtimi i xhamisë. E dyta cila ke? E dyta o vëllezër të dashur, i bashkoj musliman, i vëllazëroj musliman, ensarët dhe muhaxhirët. Unë kam qef ju ta dini këtë fjalë. Çka do të thotë ensar dhe muhaxhir? Kur thuhet ensar, ti e din se ensari janë ndihmuesit vendasit, medinasit. Këtij ne ju thonë ensar, ndihmues. Të cilët kanë ndihmu, ndërsa muhaxhirion të shpërngulurit me kasit të cilët kanë arritur në Medine. Pra ensarët dhe muhaxhirët i vlazëroj. A dini si i vlazëroj? I bani më vlezër se sa ne sot vla me vla. Ato ishin njëni me tjetri më vlezër se sa sot ne t'je kemi vla për nane dhe për babë. Ato e kishin vla në din. Në la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah vla. U kri, çka tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ti ensar e ki vlla që këtë muhaxhir, ti e ki vlla këto merret te shtëpia. Kur e merr kaj te shtëpia e çon të thon to vllai dashur. Unë i kam dy dhoma, një është e itja, një është e imja. I kam dy deve, një e itja, një e imja. I kam katër druj të hurmës, ditë tu, ditë mi. Që kësa i thon vllaznim, o vllaz, jo vllaznim bashkim demagogjisë disa kohrave, por vllazërim i sinqert në këtë mënyrë, në këtë formë, nuk ka pas në historinë njerëzore as mund të ketë. Një ensar i thot vllaut të vet muhaxhir, të cilin e vllazëroi pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, tha: O vllai dashur, çe ku është shtëpia e kemi përgjys, çe ku është borri kemi përgjys, çe ku i kemi bagtin e kemi përgjys, çe ku i kemi bahçet i kemi përgjys. A dini çka tha muhaxhiri? Tha: Jo vllai dashur. Tha, ti ma trego mu tregun, ku është tregun, unë e dala dje filloj, trekti i të boj dhe jetoj, e ti mbajke, ta jo, unë e zgudzoj. Kjo është vlaznia, na këtë e dojmë përgjys, ti pastaj bën që të dush. Kështu ka qenë pra vlazrimi në islamin e vërtet, nga edukatori, nga lideri, nga udhëheci suprem i muslimanve, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Kështu pra i vlazëroj, kjo nuk është përsëritur më në historinë njerëzore. Me fjalë thonë, vllaznim bashkim. Vllaznim bashkim, ku ishte ai vllaznim bashkim? Edhe sot trumpetohet në vllaznim bashkim, në demokraci, në demagogji, jo. Vllaznim bashkim çka jo ka qenë dhe nuk ka mundësi të ketë vllaznim të sinqert dhe bashkim të sinqert përveç se nën hijen e Islam. Nën hije tjera nuk vazhdon, ajo është e kalb. Shkrihet sikur akullin pranve. Ne mund demokracisë, ne mund socializmit, ne mund kapitalizmit, ne mund komunizmit, jo. Vlazrimi i vërtet dhe i sinqert është ajo që është për hir të Allahut. El akhilau yawma idhin ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa al muttaqin. Allahu dhul jalal thot, shumë vëllezër të vllazëruar ditë kiametit do të jenë të hasmuar. Edhe në dynjë bile hasmohen. Jon vllaznu kur ta shoh, jon zon për një interes vogël edhe jon dajt edhe nuk përshëndeten, as marrin pjesë në darsëm, as marrin pjesë në vorrim. Çudi. Kjo është për të çudit, si be vllati ti njërë gjithë është e vlazën, po disi interesim, ndërmjetë edhe u prishë. Pra, ajo vlazri që është për hitë interesit, ajo vlazri që është për hitë qka tjetër, ajo është e gjukuar me disfa.
është edukuar me shkatërim, por pos asaj që është për hir të Allahut. Pra muslimanët e kanë për obligim të vëllazërohen, të dashurohen mes vete, të duhen mes vete, dhe të lajmërojnë njëri tjetrin. Sunet është i thush vëllaut ton, të cilin e ki në klasë, të cilin e ki në bank, të cilin e ki kojshi, të cilin e don, pse ai fal namaz, pse ai ruhet nga këqija. Thuaj, o vëllai dashur, un ti të dua. Kjo është sunet. Un ti të dua, e ai pastaj ti të thot të dash Allahu për hir të cilit më ke dash mua. Edhe kur ta don Allahu ato, edhe mo nuk ka ndarje. Kur se don Allahu, ndarja është pas dere. Në prag të derës, në fillim të bashkimit, ndarja është me një herë aty. Pra hapi i dytë i pejgamberit cili ishte vllaznimi i muslimanëve. E i treti me rëndësi ishte përpilimi i një kushtetute e pregaditi pejgamberi sallallahu alejhi vesellem si rregullore të jetës islame. Vëllezër të dashur, pa rregullore nuk jetohen. Në formë hauze, kaotike nuk jetohen. Duhet të kenë muslimanët rregulloren e tyre. Muslimanët e kanë për fat mirë, muslimanët e kanë, po për fat keq nuk e dinë se e kanë. Kjo është e keqe. Muslimanët e kanë rregulloren jetike, e kanë Kur'anin, e kanë sunetin e pejgamberit sallallahu alejhi vesellem dhe nuk ka nevojë për formalitete. Pra, kur muslimanët e kanë kushtetutën e vet, ti përmbahen asaj do të ishin të lumtur, fatlum dynjo dhe nahiret. Pra pejgamberi sallallahu alejhi vesellem së pari ndërtoi xhamin, që xhamia ishte objekt i rëndësishëm. Pra ajo ishte komunë, ajo ishte shkollë, ajo ishte parlament, ajo ishte gjykat, ajo ishte kazernë. Të gjithë punët e muslimanëve që aty kriheshin në xhami. E jo si xhamiat e sodit, vëllezër të dashur, falin namazin mbi derën edhe hec. Punët tjera i krijm rrugën, sokak, atje këtu me alkool, me jo. Na nuk duhet t'i kthejmë të gjitha institucionet t'i bim në xhami. Ato duhet të jenë, po ata të cilët janë në ato institucione të jenë njerëz edhe të xhamisë. Se ne i kemi ndaj. Njerëzit e xhamisë, vllat, i ke drejt të folësh në xhami. Tu na folim. Pra i kemi ndaj. Kto nuk duhet të ndahen, o vëllezër të dashur. Muslimanët duhet të jenë së bashku. Në xhami, në saf të barabartë. Në punët tjera të barabartë. Gjithë së bashku. Në çdo pore të jetës duhet të jenë të barabartë. Së bashku, të gjithë të vëllazëruar, të dashuruar mes vetë kështu me radhë. Pra ndërtimi i xhamisë, vëllazërimi muslimanëve dhe përpilimi i kushtetutës, këto ishin tri hapat më të rëndësishëm të cilët i bani pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem me arritje në Medinë. Pra deri këtu për sot, në të ardhmen na ka mbetë edhe pak që të shpjegojmë, të përmendim për jetën e pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem në periudhën medinase. Pra në jetën e tij, e cila ka të bëjë një ndryshim të madh në mes asaj të Mekës dhe asaj të Medinës. Lusim Allahun xhelal ashtu siç i ka vllaznuar pejgamberi musliman në atë kohë të vllaznohen edhe sot. Ashtu siç kanë fituar muslimanët gjithmonë me pejgamberin përpara, ashtu muslimanët të fitojnë gjithmonë me Allahun dhe pejgamberin përpara. Lusim Allahun dhe xhelal shefatin e pejgamberit gjithë muslimanëve nasip edhe ne rabbul alamin. E kulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. لله عاقبة الأمور طوبى لمعتبر ذكور لله عاقبة الأمور طوبى لمعتبر ذكور طوبى لكل معاقب لله أواب شكور طوبى لكل معاقب لله أواب شكور لله عاقبة الأمور طوبى لمعتبر ذكور لله عاقبة طوبى لمعتبر ذكور طوبى لكل معاقب لله أواب شكور طوبى لكل معاقب لله أواب شكور يا درويحك أين أرباب المدائن والقصور بل يا مفرقة الجميع ويا منغصة السرور يا درويحك أين أرباب باب المدائن والقصور بل يا مفرقة الجميع ويا مناغصة السرور قل طف بنا ربا واغفر لنا ربا قل طف بنا ربا واغفر لنا ربا أخي ما لك
ذاك ناسيا يوم التغابن في الأمور أفنيت عمرك في الرواح إلى الملاعب والبكور أأخي ما لك ناسيا يوم التغابن في الأمور أفنيت عمرك في الرواح إلى الملاعب والبكور ألطف بنا ربا واغفر لنا ربا ألطف بنا طوبى لكل مراقب لله أواب شكور طوبى لكل مراقب لله أواب شكور أين الذين تبدلوا حفرا بأفنية ودور زرت القبور فحيل بين الزور فيها والمزور أين الذين تبدلوا حفرا بأفنية ودور زرت القبور فحيل بين الزور فيها والمزور ألطف بنا ربا واغفر لنا ربا ألطف بنا ربا واغفر لنا ربا ولعل طرفك لا يعود وأنت تجمعني الدهور لا تأمنن مع الحوادث عثرة الدهر العتور ولعل طرفك لا يعود وأنت تجمعني الدهور لا تأمنن مع الحوادث